Arramu qoftë. Ismeti këtyre dytuarve që i bën shumë. Gjepi. S'ka gjë. Gjepi. Unë. O Zota. Unë. Hajde që më të të dhizë Momente vërtet të trishta të një gruaje të moshuar e cila është dhunuar në mënyrë barbare nga policia e Kavajës dhe ngjarja ka ndodhur në datën 4 maj të këtij viti. Fotoja që po shikoni është fotoja e 70 vjeçares Sheko Ademi, e cila është dënuar nga policia e Kavajës dhe kjo e fundit e ka nxjerrë me dhunë nga banesa e saj dhe e ka çuar në komisariat. Një ngjarje e rëndë e ndodhur e përcjell edhe nga mediat dhe sot ekskluzivisht kjo e moshuar do të flasi këtu në live më 8-ën së bashku me të birin e saj për të rrëfyer se çfarë ka ndodhur atë ditë. Por konflikti ka nisur vite përpara dhe konflikti ka qenë brenda familjes. Zonja Sheko prej vitesh nuk ka kontakte me motrat dhe vëllezrit. Sa zonja Sheko të bëhet gati që të jetë këtu në live me mua, unë do hap dritaren fillimisht për të birin e saj, Recep Ademi, i cili është duke më pritur, e përshëndes. Recep, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje. Si jeni? Mirë. Më dëgjoj, unë nisa programin me një video shumë të rëndë, videon e nënës tënde teksa është dhunuar dhe duart e saj me hematoma mua më shokuan. Çfarë ka ndodhur? Djali i saj, djali i Sheko Ademit, pikërisht çfarë ka ndodhur në 4 maj të 2026-s për të na shpjeguar këtë situatë kaq të rëndë. U ka tentuar me u fut në shtëpi. Nuk dalë vdekur, do dal nga dera, i ka thonë, e kanë marrë zvarr. Dëgjohet ai shefi komisariatit që i thotë kapeni ngrijeni me shkelma. Fikin kamerat, po ti shohësh fund videos, është opëgjëja me këmishë bardhë që flasë kemi kamera sipër tokës, tregoj dhe pamje tjera nga mbrapa, frasën një nga ato të firmës, ulin drita Cahatit edhe ka ngrit në ajër 10 veta mamin e ka bërë copë. Ka humbë ndjenjat. Komisariat, kur u ka përmend, i ka pa duart të shumë. Pra, kjo ngjarje e rëndë është shkaktuar nga uniformat blu të Kavajës. Unë pastaj me mulu nxorën lloj-lloj versionesh, jo ka dash djeg veten, jo ka dash djeg firmën, jo ka dhunu punojësit e policisë, i ka hangër dhe me dhomë, imagjino ti 70 vjeçë punon 10 punojës policie. I dashur Recep, na shpjego tani konfliktin, pse policia mbriti në familjen tuaj dhe me dhunë ka dashur të nxjerrë nënën tuaj duke ushtruar dhunë dhe mbi të moshuarën. Kjo ka filluar që në 2023 ku ka trashëgimia. Nëna ime është pjesëtare e familjes, e ka nxjerrë pa gjë. Plus që ka punuar dhe vetja 13 vjet fermë dhe s'ka marrë as i metër. Atë shtëpinë e ka ndërtuar sot 26 vjet, ja kanë shtuk dosjen asaj. Gjen 2022 që e kemi hedhë në ditën e fundit që kishe aplikime, e kemi hedhë dhe është online, nuk e kanë shtuar dot. Tash nuk e di se çka kanë bërë, sepse ai që duhet të jepte leje për mamin, të dy çunat e asaj jam puq me të pabesët tonë dhe kanë vënë nga 500.000 lekë, na kanë hap një firmë ndërtimi, i ati është administrator, e jama është drejtoresh e zyrës urbanistikës Kavajës. Atëherë të lutem, për gjitha audiencën që është duke na ndjekur, që nuk e njeh këtë histori, flasim që çështja është pronësie. Ka ndodhur një konflikt mes nënës tënde dhe kujt për atë shtëpi, për atë pronë? Shtëpia është e nonës, nuk ka konflikt nona me njëri për shtëpinë. Thjesht i kanë zhduk letrat dhe paramarin ato, plus që është në tokë të babës vetë, domethënë.
Por Njerëzit e vetë, daja dhe motrat i kanë bënë dokumenta falso 7501 që mos dalin emër të ndjerit dyshit tonë. Për këtë punë kemi pas debat edhe me të ndjerin dajën tonë që ka humbë jetën. Po pra, këtu dua të dalë. Konflikti i nënës tuaj, zonja Ceko, është me pjesëtarët e familjes për atë pronë, që çështja ka arritur deri në polici. Jo, ishte me pjesëtarët e familjes, tani ato kanë vënë këto firma ato tjera, domethënë kanë nxjerrja 3-4 tjera. Firma ndërtimi. I dashur Recep, shtëpia që pam në video, është shtëpi që ka jetuar nëna juaj, keni jetuar ju? Është shtëpia që ka bërë nëna me babën në vitin 2000 kur do merrim tokën. Edhe neve si kemi rodhe shumë rapa sepse e dinim që kemi marrë, kemi tonën mas 23 vjetësh e kena mësu dhe më thënë se qa është bo. Mas i ditë nona me gjyshin, pam aty atë shkretës kanë ditë me shkujt me ledzu, pam kontrate që shkujnë e ledzojnë ma mirë se tyre se unë, edhe caj që firmosi me shenja gishtë, letra 7501 që falso, pa data, pa vullat regullta. Por tani të lutem, më shpjego. Është po makatër. Kush pretendon që e ka atë shtëpi? Domethënë, kush pretendon që e ka atë shtëpi? Jo, shumë nuk e pretendon njëri, thjesht nuk ta kanë dhënë letrat neve. Sot e 26 vjet, nuk kemi marrë dokumentat e shtëpisë tonë. Po pra, por në momentin që nuk e marr letrat e shtëpisë, policia nuk të vjen të nxjerr dot me dhunë pos pati një vendim gjykate. Unë besoj që ka ndodhur diçka, që ka ardhur policia zyra për marrim. Ska si vendim, dëgjoj, po ishte rregull policia, nuk mundonte me mshet të deshi me djeg vetën, jo na allonoi, jo na bëri, kanë dhe këtu po gjëja Zia Kavajës, e kanë nxjerr mamin, i ka bënë një akuzë për vjedhjen bashkëpunim. Nuk e di, nëna im 70 vjeçë, ai duhet bashkëpunim edhe ka kundërshtuar forcat e rendit. I dashur Recep, policia erdhi të nxirrte nënën nga banesa, pse? Me çfarë vendimi? Masi vendim, sepse kemi dëmtu firmën. Kë firmë? Mona kemi zet, i rrethohet prona, na kanë dëmtu sa hatin gjojnë, edhe ato tona nuk i ka marrë një përballë. Mona thënë, i rrethohet vetëm dera shtëpisë me i mur 4 metra që mos shofi, edhe e kanë formë presioni, se nuk është çështje shtëpisë. Çështja shtëpisë është preteksi, thjesht preteksi për të bërë konflikt. Të lutem, përqendrohu dhe na shpjego konfliktin që ta kuptojmë, sepse audienca nuk e njeh këtë histori, nuk e njeh këtë konflikt. Atëherë, një firmë ndërtimi ka ardhur pranë shtëpisë tuaj. Tash po do ta nis që fillim që si çka nis debati, mas ju hap trashëgimia. Atëherë e nisim historinë nga fillimi deri në fund dhe na i shpjego të gjithë të lloj konflikti. Okej. Tani historia njës shumë, mas ju hap trashëgimia, mësojmë shumë gjëra, domethënë që si dinim që ishin falsifikuar dokumentat, nona me gjyshin s'dite me shkujt, na kanë shkujt, na kanë shit, na kanë bo, ti bim shkurt sepse është shumë e gjatë. Me datë 16/2023, tetor 2023, nonën time edhe dajën, pasi konflikti, thrasin polici dhe policia fillim shkruan dhunë psikologjike sepse e kanë godit nonën. Nusja dajës me gjithë fëmijët e kanë godit nonën, i kanë zorë rrugën, e disponoj me foto, me çdo gjë, e kanë godit nonën, ka shkuar në komisariat. Por përpara se të dalim te komisariati, i dashur Recep, në atë shtëpi ka jetuar nëna dhe babai juaj, pra zonja Ceko ka jetuar në atë shtëpi, por gjyshi dhe gjyshja kur ishin gjallë, aty kanë jetuar? Nuk bëhet fjalë për shtëpinë time, është një sipërfaqe e madhe, aty janë 22 lymë që duken do të nisa hartën t'i shofësh. E qartë, bëhet fjalë për 22 lymë dhe ajo shtëpi, që do të thotë kanë qenë të gjyshi dhe të gjyshës. Shtëpia është e jona, nuk ka lidhje fare me pronën e gjyshit dhe gjyshës. Kjo shtëpia ku ke pas dhunën aty, është shtëpia juaj, e nënës dhe babait tuaj, zonja Ceko dhe babait tuaj. Kjo shtëpi është ndërtuar mbi pronën e gjyshit dhe gjyshës. E kuptova. Tani, në momentin që ndahet pasuria, kur gjyshi dhe gjyshja ka vdekur, ndahet mes gjithë fëmijëve, ato 22 lymë. Çfarë ndodhi tani? Kur ju vdi gjyshi dhe gjyshja, ju pat që trashëgimin gjyshi dhe gjyshja e kishin lënë djalit me firma falso? Jo, teze i ka shit burrit vetë 4 lymë 800 metra, është bojë një kompleks të shit. Dhe me shenja gishtë në orë me gjyshë dhe pa firmos gjithë antarët e familjes.
Edhe ajo është e falsifikuar me certifikata. Jemi të sigurt për te, sepse çdo njeri që e ka parë ato krimit ekonomik në Durrës sa e kanë parë të më pan dorë, pa data, pa kështu, pa vula të rregulla, kjo është false direkt. Sa motra dhe vëllezër ka zonja Ceko nëna juaj? Sa kemi këtë 7 fëmijë. Një 7 është mami. Po, 7 fëmijë së bashku me nënën tuaj dhe pas vdekjes së prindërve të 7 fëmijët hyn në konflikt me njëri tjetrin. Jo, vetëm mami, sepse kur është kry prona, na ka kërkuar i prokuror në vitin 2000 që kanë bërë shtëpinë, na ka kërkuar prokuror, mami ka thonë unë jam vetë gjallë, edhe mund vi me ju në çdo institucion. Si duket ato e kanë falsifikuar, kanë bërë dallavere gjithë këto kohë, domethënë, neve me llafe kemi pas pak gardë pasi gjosh të jona deri tani që trashëgimia domethënë që morën vesh ç'ishte po. Motra dhe vëllezërit të zonjës Ceko pretendojnë që ta marrin të gjithë pasurinë vetë dhe mamin nënën tënde ta lën pa asgjë? I kanë morë ato me letra dhe sulmojnë shtëpinë domethënë që kanë bërë të shkretët. Por ndalemi pak te konflikti që pati nëna juaj me vllajën dhe nusën dhe niprit dhe mbesat e saj, ata e goditën nënën tuaj? E goditën nënën time dhe ditën e parë policia ka shkruajt dhumë psikologjike. Ka ardhur një mision investigativ, kanë bërë 2 përgjërime në terren, 2 orë intervistë me mamën. Policia ka bërë letra në rregull, pastaj mami ka marrë urdhër mbrojtës, i kanë thirrë të dy me gjithë dajën e shkretra me të pas. Sepse dajën ka qenë daja mollë dhe kanë pas krye tavolinës gjeri ditën që janë hapë të qojna. Dhe i kanë marrë që në ora 10, i kanë disponuar me pamje filmike ku i kanë sjellë nënën me babin, i ka shoqëruar policia deri në shtëpi. Ditën e parë që kanë shkruajtur dhumë psikologjike as ambulancës nuk e kanë hapur rrugën, ditën e dytë e hapën dhe i kanë fshehur aty. E disponuar me pamje filmike në orën 10 kanë hyrë në shtëpi. Në orën 7 të mëngjesit dajën e kanë gjetë mytën pus. Pusi është 2 metra e gjysmë dhe e kanë qitë vetvrasje. Policia, shteti dhe institucionet shtetërore kanë qitë vetvrasje. Pra pas konfliktit që daja pati me motrën e vet, domethënë me mamin tënd, ai bëri vetvrasje, u gjet në pusë si mbytur? Se kanë thirrë policia, po duke ditë, domethënë, duke njohur dajën, duke ditë si e kanë pas trajtuar te shtëpia, nuk ishte as tipi as rrethanat për të vrarë vetëm. Po pse çfarë dyshon ti si nipi i tij? E kanë vrarë sepse kemi bërë rreth 17 kallëzime penale në prokurori dhe janë gjithë të millën. Në një letë që i ka dhënë mamit, kanë hapë hetim vetëm për Selman Ademi, nëse si kanë ngataruar mbi emrin, sepse Ademi është mbi emri i mamit që ka ke burri, se te shtëpia vetë gjyshe ka Ismaili. Nëse si kanë ngataruar mbi emrin, i bje që tjetë Selman Ismaili kanë hapë hetim vetëm për të vdekurit. Por mirë, ju dyshoni se e kanë vrarë. Kush e ka vrarë? Atë nuk e di unë, do ta gjejnë organet kompetente. Jo, dyshimet e tua, sepse ai konfliktin e ka pasur me nënën tuaj. Që kanë hapë trashëgimin dhe kanë pasur edhe debate me njëri tjetrin në shtëpi, atë e di gjithë golemi, e kanë pas trajtuar të keq edhe ato të shtëpisë vet, nuk e di se çka kanë ndodhur. Ose këto persona të goditën mu dhe nonën, varet se çfarë janë të implikuar, nuk e di. I dashur Rexhep, daja jot i ndjeri se më vjen ka keq që ka ndodhur kështu ngjarja pas konfliktit me motrën, ai u gjeti i vdekur, por ai erdhi tek nëna juaj te zonja Ceko, pse hyri në konflikt? Çfarë kërkonte nga nëna juaj në atë kohë? Thjesht me na trem mos shkonin më në shtëpi, zinin rrugën, nuk kishin një pretendim për shtëpinë tonë, se shtëpia jonë është e jona, kupton? Thjesht zinin rrugën, thjesht mos kërkonin këto gjërat e tjera, kupton, mos zgjermonin këtë. Rrini urtë se mund t'ju marrim dhe këtë juaj. Pra, kjo ishte ideja. Me sa po kuptoj unë tani dhe u qartësova, konflikti nuk është për shtëpinë që ka ndërtuar nëna dhe babai, por për sipërfaqen e tokës, që nëna juaj me të drejtë kërkon pjesën e saj dhe e kanë lënë pa pjesë. Po, nëna i kërkon pjesën e saj që i takon, sepse ka amenet nga baba vetë, ja ka thonë dhe ku ka qenë gjallë, nuk u mbillnin kur, bëni sikur zini me njëri tjetrën dhe i ka thonë plaka, ikse nuk dua si gjohë. Baba i ka thonë, gjyshi i ka thonë, jo, sepse ti po kërkove pjesën tante, ti bje që më mohon mua si babë. Por çfarë ndodhi pas asaj ngjarje? Nëna juaj u pais me urdhër mbrojtje që kunata, nipri dhe mbesat mos t'i afroheshin afër, sepse i vllai
U gjeti mbytur në pus, çfarë ndodhi më pas? Më pas, quri dara si ka shku prapë ke shtëpia, e kam me video, ja kam qu edhe unë nga këtu dhe mami ka bërë denoncim që ka thyer urdhën e mbrojtës asnjë gjë. Deri të shikote e fundit, domethënë, po boni prapë punime, zini rrugën, shkova për e kallëzim policin Kavajës. Kush po bën punime? Çuni Dajës? Çuni Dajës, edhe kësaj rradhe që ka lajmëruar policin, Çuni Dajës e ka lajmëruar. Do të çoj edhe video ti shikosh domethënë. Çuni Dajë, tani kjo pasuri është ndar apo nuk është ndar? Nuk është ndarë, bilesën edhe pjesën që i del mamit të jetë Benja se kanë bërë çka kanë dashur, domethënë që është trashëgimtar, aty në rrugë kryesore kanë bërë kapanon rreth 1000 metra katror. Çuni Dajës çfarë po ndërton atë tokë që e trashëgon nga babai i tij, por që fatkeqësisht ajo pasuri nuk është ndarë akoma. Ai çfarë po ndërton aty? Po bon pallate, ka nisë masi goditën muve me datë 22 dhjetor, ka nisë 3 objekte tjera. Kush të ka goditur ty? Persona që nuk i njihja, nuk i dija. Nuk e dija çfarë gjallë kanë aty. Pra, Çuni Dajës Godasi po shohësh vitën godasin edhe më thon hajde të çojmë polici. Atë video unë e kam, më lejo ta prezantoj në këto momente dhe ta shikoj momentin që ti goditesh dhe triqesh zvarr nga persona që nuk i njeh. E ndjekim. Ua! Xhepi! Ah! Qa po bëni? Qa po bëni, more? Qa po bëni? O, Zot! Qa po bëni, more? Qa po bëni, more? Qa po bëni, more? Qa po bëni, me iqi durt mos e brek me dorë. Iqi durt. Merrni policin tash. Iqi durt të re. O, Zot! Iqi durt të re, mos e brek me dorë. Po që i luri punëtor, ka gjithë. Po që i luri punëtor, të i tërgojnë që. A që ju? Dush po? A? I dush po? A të prapë në të tërgojnë që. A të zonë e pojsh më fare. Gjepi. Gjepi. Gjepi të marrë policin. Gjepi. S'ka gjë. Gjepi. Gjepi. Unë. O, Zot. I dashur Recep, janë dy persona që të treshin zvarr. Jo, janë i grupët, është makina, vinë 4-5 vetë, po vetëm të 2 kanë ardhur aty. Por do ma sqarosh situatën. Tani, djali Dajës e ka shitur tokën një firmë ndërtimi dhe aty po ndërtohet pallat. Po tash kështu i bie. Jo, kështu i bie apo kështu është që ta kuptojmë qartë? Kështu është, kam kontratë sipërmarrje të kësaj firmës. Kjo firmë tash janë dy djemë dhe mbiemër që ato, që kanë vënë nga 500.000 lekë, 1 milion lekë ka bërë këtë firmën. Me sa duket administrator është i ati po me mbiemër qato dhe drejtoresh e zyrës urbanistikës në Kavaj është po me mbiemër qato. Mirë, kjo është e qartë. Kjo është një firmë ndërtimi që e ka blerë ato tokë dhe do ndërtoj pallat. Por çfarë ndodhi atë ditë që ti hyre në konflikt dhe të dhunuan? Që sa po e pam video, çfarë ndodhi atë ditë? Aty ku duket eskavatori, po, ka qenë një ndërces që ka pas bërë gjyshim 2 lloma të vogël dhe banjë. Janë bërë 10 copa, të gjitha janë bërë me dokumenta legalizu, vetëm tonës që është duk dosja. Edhe i pyes, që po bëhet? Kush e shemi këtë qerimin? Pra te i pyes. Dhe i shkoj serbes, gjere atërë s'ka ardhë asë një me fojt, bilesën dhe komisariat Kavajës, asë shefi komisariatit nuk e dinë se kush e bëmë.
Pra ti shkove të pyesje që pse godinat e gjyshit u shkatëruan dhe ata të dhunuan? Po, direkt e shefët ty më kapin direkt me morë me më qunë nga makina dhe më godasin. Më godasin vetëm kokë, grushta dhe shkelma, gjërë sa mdjem pa ndjenja. Por ata Edhe më persona, thonë hajde të qënë në polici. Është nusja ime që kërthet aty, është sytë nusës. por ata persona nuk arrite do të identifikoje se mund të jenë punëtor. Jo, nuk kanë lidhje fare, s'ma merr mendja se janë punëtorë, ty fare vinë direkte. Ju e denoncuan. Kam qenë i rujtur. Ju e denoncuan ngjarjen në polici, policia nuk arriti të zbulonte kush ju goditi? Po që policia, po të një gjosh të hajde të qëjmë në polici. Dhe ku kam, policia s'ka arë fare, as me morë kamerët e sigurisë që janë aty në shtëpi, as me pa foto gjaku që është në tokë, me boni mati në i gjo fare. Ku kam shu masë 20 orësh kam shku me qu videot dhe budolliqet me CD, persona që më kanë godit ishin edhe të qarë komisariat të Kavajës të bëtë gjyro me makinë. I dashur Recep, tani më sqaro dhe dua të pyes. Nëna juaj është në konflikt me të gjithë motra dhe vëllezrit, ata që janë gjallë sot, se Po, se gjithë to kanë morë në i copë gjithmonë në qeftës, do më thëmë. Si duket kanë firmos dhe e kanë ditë dhe kanë morë gjithë në qeftës. unë jam e sigurt që zonja Sheko ka folur me motra dhe me vëllezrit. Ata i kanë dhënë një arsye, i kanë thënë ndoshta që e ke pjesën tënde, ke shtëpinë, këto i kemi ne, domethënë, çfarë i kanë thënë? Jo, nuk kemi morë, nuk e ka ky, e ka morë ai, ja idhin fajmë gjithmonë njëri tjetrit, do më thëmë. Bilesën edhe motra vogël që e ka kërku kjo, e kemi një mujë gjithmonë, qanë të gjoj që s'ka morë vetën nga letrat që delit i ka pas morë. Pra, e gjithë toka e trashëguar nga gjyshi dhe gjyshja juaj është marrë në mënyrë të padrejtë nga pjesa tjetër e fëmijëve, përveç nënës tënde zonjës Sheko që ka ngelur pa pjesë. E s'ka shpinë e vetë, që ka ndërtu vetë. Por tani çka ka ndodhur me shtëpinë tuaj? Ju e keni si shtëpi, por nuk keni dokumenta. Si e kam si shtëpia është aty, shtëpi dhe masi e ka ngritë policia që ka godit. Me datë 4 ka godit mamin, me datë 5 janë shfaqje skavatorët, me datë 8 kanë hyrë mrena në shtëpi dhe kanë bo pilotët e pallatit në penxhere, njët. Jo se do prishet shtëpia juaj, pra shtëpinë tuaj nuk e kanë shëmbur. Po se shemi ndodhet do shtëpia do prishet ku të marrë pallatit se s'ka kuptim 3 kacolle në rëndë së pallatit. Tere, unë dëgjoj një zë, është zonja Sheko? Po. A mund të flas me zonjën Sheko? Është mund të flasë, ma hajtë ma se s'ka një gjubë, është trondit ma, këptoti se e ka bo policia copë, 10 policë e kam nashu. Zonja Sheko, përshëndetje. Përshëndetje. Çfarë ka ndodhur në datën 4 maj? Unë jam tmerruar kur pash ato duart e tua. Faleminderit, të falenderoj për fjalët që thua. Unë në datën 4 maj se kisha disa ditë që nuk shkosha në shtëpi, se më ndërpresin dritat përpara kësaj kohe. Më shëmin isha ke djetë në Itali, më shëmin sahatin ma preshin dritat dhe nuk punon as kamerat. Nisem shkoj në Shqipëri, shkoj në komisariat Kavajës, denoncoj, bët denoncimin, dhe që me zor gjithë ditën, me zor ma morën denoncimin, dhe i thënë dritat i kam bërë sa gjitha, fotot gjitha, asë i trashmis, po dritat i paguja me regula, me shtetit gjitha, dritat i... Më thënë, shkoj kjo osheja, ma lidhin dritat. Iku kjo, shkoj, masanaj ma ngrin atë, ma rrethoj shtëpin, nuk isha ku t'hyja në shtëpi. Firmat, se janë 2 firma ndërtimi, një po bëhet pallat nga një krah, një nga të 3 krah pallate. Qartë. Këto pallatet janë në tokat e bazës që unë jam nga trashëgimtarët. Plus të shtëpinë e kam i bërë me hallet tona, unë me gjithë burrin tim se fëmijët i kisha vegjël që në vitet 2000. Dhe atëherë ku kemi shku, na kanë thënë kështu. E esni, ndërtoni, se jemi që do marrim tokën e babës, dhe unë kam marrë si tokë babe aty. Nuk kam shku se më pëlqevi aty. Të kuptoj drejt.
Dhe shkoj si gjithë herët, ju se më hapni rrugën, ja 2 herë firma, atyre që ishin aty të firmës, ju lutem shumë më hapni se do fus makinës se visha për taksise. Kam iku në shtëpi, tosha në Durrës, nga Durrësi. A dite 9:10 nisem nga Durrësi me taksi. E qartë. Dhe dike shtëpia, shikoj shtëpia, mbulluar kështu dhe kanë tjerë ndërtimi. Shtëpia ime kanë tjerë ndërtimi pa e ditur unë si banuse, si Pronarja për kanë tjerë ndërtimi. Ja të thënë, i kisha hequr një e dyta, atë dite unë bi edhe rëzoja, të kanë tjerë ndërtimi shtëpinë time, unë gjallë, shtëpinë time kanë tjerë ndërtimi, duke qenë e rëzoja të, në moment do të lasë me zemër të hapur, shumë me shpirt të hapur, jo me zemër të hapur, kishin kohë ta mbarë aty dhe unë këto, që më ngreni këto, desha me i djetë, im shok s'më lejon. Kjo që, në momentin, më turen, gjithë policia, 5 makina policie vinë aty, në moment, 5 makina policie, burin ti me kapi, shkoni sot taksi gjiu, dik në Durrës se mund vonojmë neve, në moment kapin tim shokje marrë atë se lënë në anë shpi, kurse mua aty ke kamerat, më thrasin mua, urdhroj se mund që doni. Do vish komisariat, po çfarë, thash, kush më kërkon dhe kush me këtë anë konflikte, unë nuk e di. Kush është ai person që e qartë. kush kam jam shpitime? Filluan, njëri hajde nisë ta marrësh aty do marrë. Po si e ka emrin dhe kush më kërkon? Unë nuk vi kokoti, thash, se unë jam 70 vjeç, thash, dua të rri në shtëpinë time. Në koskat e mia. Okej. Mirë, dhe shkoj ke shtëpia o? Më thonë që kjo firma sa ka marrë një ndërtimi tu do ndërtohet. Si me do ndërtohet në shtëpinë time, në gjakun tim do ndërtohet, pa më thënë mua, edhe thash kështu. Shkova desha më qëtova më hyrë brenda në shtëpi. Që dera aty më kapin 2 policet, njëra kënej. O zot, po kam zota besoni. I them unë, me që kështu që e ka thash, unë të shtëpi ka pori, thash unë këtu do vdes, tu do dalë vetëm me arkivoj nga shtëpia ime. Edhe në moment, policët, i thot ai, me shkel ma ngrijeni, kujtojnë që kam kamerat aty, fikin kamerat. Kjo policia këtu, shikon qelsin, ngriu në qelsin, po në keni zot, si ato qenë të kërë, mu kanë turë, po më të mërshme se 2 policët që më kanë bërë, cop, asë najer, nuk e di se sa kanë bërë mas kamerave të fikon, mas jo që në dritë atë, unë e di me zot i lakë. Ashtu më marrin me makina, më qonë në komisariat. Atje jam përmandur, kam marrë 2 duart e mia ashtu, gjatra kështu, se isha në xhet, le trup isha për cop. Edhe kam tregu ke kamerat e policisë kështu. I kam thënë asaj policës, shiko qa ke bori këtë shumë. Me urdhër tha. Me urdhër i sa shumë, bali me urdhër ty po zaj, sa shumë, jetë bejt aty, ti me pistolet në gjepje, i vreti i sa shumë zonjë, i sa shumë. Shku i kam thënë. Oke, i ku kjo. Erën përse, përse më mbani këtu, më leni të shkoj. Për që do me këtu, ri këtu. Ma se na këtë duar me mësio gjasve, se unë do të doja, si ka dalë mraka, do të doja grysja veten, do t'igja veten, se duar të koma i kam të thire. Edhe pun gjasve të më mjekoni, thash, për parë se të më mjekoni këto duar juve, mos i kishit bërë kështu i kam thënë. E rëndë është, ngjarje shumë e rëndë, sinqerisht. Të dhunohesh nga policia një 70 vjeçare? Në vitet në epokën e gurit. Më rëndë është pjesa mbrapa. Pjesa mbrapa është më e rëndë, që çdo shtet, edhe opinioni publik duhet ta kishte trondit. Mënyra se si u mundu ta fshihni, kanë dalë me 4 variante. Kam i letër këtu, që kjo është hajdute bashkëpunim. Por tani ndalemi pak këtu. Ndalemi zonja Sheko, të akuzuan për hajdute, për çfarë? Çfarë vodhe ti? Hajdute bashkëpunim, nuk e di. Në fakt, ato mire kanë bërë akuzimin, po ato që më kanë vjetë mu pronën akuzim, duhet të akuzojsh në ato që më kanë vjetë mu pronën, jo unë pronën time. Unë i thash, shpinë time me gjakun tim, me jetën time, unë arkivoj dhe nga kjo shpi. Ato me arkivoj dhe që ti ma hynë mua. Të të bisë jetë policia për sipër, edhe ti dhunosh, edhe dhunim nga i policistu. Unë një qëpë
50 kg rob, 70 vjetë si kodhëm dhe mija. Po atë ditë kanë dalë me 4 variante. Unë pa dhëmë gojë. Varianti i parë që nëna juaj ishte hajdute. Varianti i Jo, nëna varianti i parë është që i ka dhënë policisë gjyqësore këtë që e ka marrë nona ndarke. Varianti i dytë doli një gazetare që kishte marrë versionin zyrtar të policisë që ka dashur djeg veten. Varianti i tretë që ka dashur dëmtoj firmën, edhe i katëri Kam ndutu polici, kam rrahur ka dhunu policinë. 10 forca policie ka dhunu kjo nona dhe i ka kafshuar. Nona s'ka dhomi, ka kafshuar. Ja të rëgova atyre. 70 vjeçe të akuzuan se ti dhunove policat. Edhe 10 polica për sigur. Dhe më e bukra, të nesme me datë 5, të nisë foto video, janë shfaqe skavatorët me datë 8, kanë hyrë në shtëpi, kanë spostu makinën time, kanë fut mrena, dhe i kanë bo pilotat njët me penxherën, dhe që me datë 8 edhe sot mami nuk ka drita në shtëpi. Edhe i kanë shkufutur dritat për sëri. Kamrat nuk punojnë. Se vazhdojnë punimet, për të bërë firma punimet. Për asnjë gjë, është bërë për firmat me dhunë. Ju e keni bërë denoncimin, ka kaluar çështja në gjykat për gjithë konflikt? Në një sekond. Në Shqipëri, unë kam bërë një 17 denoncime. Edhe në Spak. Dhe gjithmonë ato bëjnë mos fillim. Zonja Sheko, çfarë ke arritur të mësosh? Ajo tokë që është bërë nga ndërtuesi, ja ka bërë motrës vllajt tënd? Në çfarë ke zbuluar? Një sekond. Unë nuk di gjë fare dhe nuk më të tregoj as nga policia. Kush më me kë kam në konflikt, as emrin e firmës, as një gjë. Errësirë totale, sikur unë nuk ekzistoj, jo ta di. Sikur nuk ekzistoj fare. Dhe ta dëgjosh të një nga të policët më thotë kështu. Keni pas ndërmend të ditin diçka, po me këtë sjellje që po bën ti. Shefi komisariatit nuk do t'japim asgjë. Në pronën time, me gjakun tim, bëhet ai do m'japim diçka gjakut tim. Deri këtu ka arritur. E dashur policia shqiptare. E dashur Sheko, ato 22 lymë janë të babait tënd. Konflikti ka nisur në fillim mes motrave dhe vëllezërve. Nuk e folur dot. Jo. Unë nuk di gjë fare, vetëm mas aktit trashëgimisë, kena shkuar s'ka nga bëllavë me askënd. Mas aktit trashëgimisë kam gjetur ku kam shkuar në hipotekë, kam bërë skandalet e hipotekës shqiptare, tjetërsimet. Por tani tek akti trashëgimisë, ajo pron kush e kishte trashëguar? Të gjithë neve kemi dalë si trashëgimtar, të gjithë. I pari ky vllai që vdiq, e dyta jam unë që i kam rritur të gjithë ato. Kam kontribuar në atë shtëpi. E qartë, pra ti je pjesë, sigurisht se je fëmia e atyre prindërve. Unë ekzistoj fare, kjo firma, mirë që shpjegite, po dhe kjo që po ndërton duhet më merr edhe firmën time, se unë jam pjesëtare. Po pra, unë besoj që ka ndodhur diçka mes motrave dhe vëllezërve që e kanë shitur. Jo, asnjë gjë janë shitur, janë bler, janë bërë. Pas djenin, që të sitë plot, nuk e ka bëllë atë me askëndur, vetëm me këtë vllai, për rrugën me këtë punatën, dhe këto, mas 2 muaj që vdik vllai, kanë hapur trashëgimin e burrit vet. Po. Se janë bërë kushëllëgje për të marrë dhe dihet për çfarë është bërë, vetëm për të bërë pallate. Një pallat këtu, firmat e ndërtimit. Një këtu nga 3-4 anët pallate, dhe ndi të bëjnë pallate, unë nuk e kuptoj fare. Po pra, unë të kuptoj, po një firmë ndërtimi nuk vjen dot të ndërtoj një pallat pa e bler tokën. Dhe dikush ja ka shitur, ti ke mundur do të flasësh me motra dhe vëllezër që ke gjallë, në orë çfarë po ndodh të pronën tonë? Kush e ka shitur tokën? Në verët në Shqipëri marrin të dish. Unë kam 2 kallëzime të Krimi Ekonomik i ka bo mami për 2 noterë që kanë morë certifikat në emrin tim, kanë bo aktorime mos fillimike. I bëj noterët, unë nuk ekzistoj, unë vetë jo. Po mirë, vëllezërit dhe motrat janë në konflikt me firmën e ndërtimit? Se dhe atyre po ju merret prona. Apo mos ka lënë marrëveshje, nuk e di. Po definitiv kush primos. Neve s'ta ka thonë një gjë. Ti s'ke mundur do të flasësh me motra dhe vëllezërit, të marrësh një shpjegim prej atyre? Jo.
Mas i pam ato, neve kena shkut çdo lloj lidhje. Mas i pam ato pjesëligje që kishim bërë, kena shkut çdo lloj lidhje. E dashur Sheko, unë jam e sigurt që kur ti ke mësuar që motra dhe vëllezrit i kanë bërë të gjitha këto dhe ty të kanë dashur të nxjerrin pa pronë, i e prekur dhe e lënduar dhe kjo është e kuptueshme, të ta bëj motra dhe vllai, imagjino, në ato fillime, nuk foli dot me motrat e tua, mirë me vëllezrit. Le të themi kishin nuse më e vështirë, me motrën, motra për motrën. Ja ke memën e motrës, unë kam një motrë në Tiranë. Po. Që është turiste dhe burri vetë, Halil Sulku, Merita Sulku, të gjitha pismëqet i bën ajo në Tiranë, në noterat e vetë, edhe në ato. Kjo e ka mashtru babën sikur ka qenë gjallë, ka gjasë burri kësaj, i ka shitur baba 5 dylim tokë. Edhe kjo ka ndërtuar 2 resortet mëdha në emër vetë. Pra kur babai ka qenë gjallë, ajo mund t'ja ketë marrë një firmë babait, ka bërë. Jo, Teta nuk ka ditë me shkujtë gjyshi. Dëgjoj, nuk po them. Ndoshta pa djenin e tij, ajo ja ka marrë një firmë atit, sepse ligjërisht nuk e bënte dot ajo këtë gjë. Përderisa ka qenë babai gjallë. Problemi që aty nuk flitet më për ligjshmëri. Edhe ashtu si e ka marrë, prap nuk kanë firmos gjithë antarët. Sado që kanë falsifikuar, prap nuk kanë firmos gjithë antarët. Çdo jurist që i ka parë ato, thotë pa certifikat, pa firmos gjithë nuk Unë dua të kuptoj zanafillën. Shumë firma. E dashur Sheko, unë dua të kuptoj zanafillën e konfliktit, që do të thotë, kur babai ka qenë gjallë, motra juaj, vajza e të ndjerit, ka bërë këtë manovër, sikur ka bler 4 dylim nga babai, i ka bler burri saj, dhe ajo ka ndërtuar resortin. Iku kjo tjetër është tjetër. Ka gjithë me njëri tjetër këto... Ka tjetër, kjo është tjetër, dhe t'ja për tjetër, ato kanë marru, kjo është tjetër. Po flasim tani te prona tjetër, se nuk u shfrytzuar gjithë prona tjetër. Pronën tjetër, në emër të kujt doli? Në emër të gjithëve neve. Po kush nga vëllezërit dhe motrat e ka shitur dhe ka marrë firma tuaja falso dhe ja ka shitur firmës së ndërtimit? Nuk jep asnjë informacion. Nuk e dim gjë. Ta jep video shefin e komisariatit, mrena komisariat, që nuk ka rëndësi thot kush firma shumë. Sepse Recep, zonja Sheko, një firmë ndërtimi nuk vjen ndërton pa e bler tokën. Se si e ka bler me firma falso, nuk i hy fare kësaj gjëje, por dikush nga familja juaj e ka bërë këtë gjë, ja ka shitur dhe ajo vjen son ndërton. Pikërisht ajo firma, para se ta shiste, ka bente, ja kam thënë dikujt aty, para se ta bente duhet pyesë sa fëmijë ka ky prind. Kujt është toka? Kujt është zanafilla? Ke të drejtë, kështu funksionon. Po, në ligjin shqiptar, janë 7, ku janë 7? 1, 2, 3, 4. Kush firmos emrin tim? Odeta më fal, i kom denoncuar edhe live nga një televizion tjetër, ka qenë pa leje ndërtimi dhe mas i kam denoncuar live nga televizori, mas i jave ka dalë leje ndërtimit. Është me janë datat. Tani në situatën aty nuk flitet më për ligjshmëri. Pra ne kemi dalë dhe atje se kërkojmë drejtësi. Gjithçka është e paligjshme atë. Gjithçka, nga aja deri ke zhëja. Në situatën në të cilën ndodhemi, shtëpia juaj, le të themi, nuk preket për të prishur, po del pa vlerë. Preket, ka hyrë në pjesën time ka preket. Ne dim se çka kanë posë, ka hyrë në pjesën shumë. Kanë filluar ndërtimin në penxhere, dim një kanë fik dritat në uzditë. Makina çuni tim është postuar në me bin që ke aty, e ka çuar në aty është futur pjesën time, është futur ajo. Në obor, ngjitur me shtëpinë. Brenda makina, obori im, brenda vetëm me ke muri ka ngel kaq. Ngjitur me murin, bie shtëpia. Do të thonë 26 vjet nuk i bëjmë dot letrat. To ta morën më në ditës morën punë. Masanaj, nëse mua legalizimi nuk më është pranohet, unë paguaj dritat, shteti duhet njoftonte të paktën, nuk është pranuar. Apo jo? Po. Ose do edhe paligjshme paligjshme. Normale si do të pranohet, ajo që do të jetë për ty e ka lloj vetë. Është vetë ajo. Djalit edhe ai që ta marrë është dëshira e qato urbanistja saj. Ajo i po i bën gjithë ndërtimet, ajo e ka bërë si zonë. E dashur Sheko dhe Recep, ju ndodheni në Firenze të Italisë dhe vetëm përpara 24 orëve keni protestuar në Milano. Milano, ditë. Do ta shpjegoj këtë gjë. Po. Kemi dalë protestë ty, nuk kemi dalë vetëm për vete. Se këto që ndodhen me neve,
me i shtetë rregull du të trondisi themelet e shtetit dhe me qa për shohun kjo për ndodhë gjithande në Shqipëri. Duhet ndërngjajsohemi të bëhemi gjithë bashkë. Prandaj kemi dalë. Sepse kjo po tentohet në çifet kalohet neshtje, si ato 17, si ajo e Dajës, kaloi gjë. Po të kishe funksionuar drejtësia, që kur nolli ajo, i kishe marrë punë. Për ironi të faktit, një shqiptar të kërkoj që zëri i tij të dëgjohet në Itali, është për të ardhur keq, ndërkohë që zëri juaj do të dëgjohej atje, te shtëpia jote. Për ironi të fatit, po ta them unë, morëm leje si që funksionon ligji këtu, i kemi pas policët aty, në runin sa orë kemi net ne, dhe për ne ishte orari aq shkurtër, se unë doja të rria pa i këshpi, pa lëviz në aty, dhe personat që kanë marrë kallëzimin në zyrë, kanë pa video, dhe kanë dalë nga zyra, ato nuk janë agent terrenit, kanë dalë nga zyra, dhe na kanë ardhur, na kanë taku, na kanë dhënë dorë ditën e dytë, mbrëmjatet mishin, tha është e pa imagjinueshme, tha. E pam, tha, video gjëra, tha, nuk është që kuptojmë shqip, tha, po me përkthim, tha, është e pa imagjinueshme, tha, se dhe pranoj na dhandjen, kauza është e drejtë, tha. Nuk dim çfarë themi. Mbrëmjat mishi, i thash shteti jonë që ne paguajmë na mbrojnë, na vret, ju vini interesoni si njerëz. Faleminderit dhe organizatave, jo që shemi se do na përkrahen dhe na përkrahen gjërë tani. Edhe atyre qytetarëve që bën një foto, erdhën jetën 5 minuta, i falenderoj. Në mbështetjen tuaj, qartë. Ndërsa në Shqipëri kanë bën 11 ditë greve para spalit, më shihnin gjithë çuditshëm çfarë po kërkon këtu me protestë. Sidomos ato që punonin aty. I dashur Recep, se do ta mbyll me zonjën Sheko. Kush është mesazhi që do përcjellet ditën e sotme për institucionet shqiptare, por edhe për njerëzit e nënës tuaj, aty ku nisi konflikti? Keni kohë që nuk flisni me ta. Kush është mesazhi? Mesazhi për njerëzit e nënës time është ato durët që keni pashu janë durët që ju kanë rrit, se ka qenë më mollja, edhe imagjinoje 7 kalamaj, 8 kalamaj. Kjo i ka rritë. Faleminderit, po masi ju zë buka syt, nuk kam mesazh tjetër. Si që se i kam bojë gjithë, nuk kam që mesazh të japë. Për shtetin, dum drejtësi, nuk dum që, nuk kemi pas një herë nevojë për asnjë gjë nga shteti, vetëm i kemi dhënë. Dum drejtësi, po drejtësinë s'ma merr mira si do ta bëjnë ato prokurorët në Durrës, se kanë pas ja 17 kallëzime i kanë humbur. I vjen që tetojnë dhe vetë në vetë, nuk e di se ç'do bëhet. Kurse për qytetarët shqiptarë, për kombin shqiptarë, ju lutem, bashkohemi gjithë bashkë, të marrim shembull nga ato që kemi në parlament, kur është puna për të vjellë, për rrogat e veta bashkohemi dhe ne t'i dalim ballë pa drejtësi, se m'duket po përgatitet një 2027. 2007-ën e lan, 97-ën e lan, po përgatitet 2027, më fal. Se jam shumë. E qartë është e kuptueshme. E dashur Sheko, ke një mesazh për motra dhe vëllezërit, niprit dhe mbesat? Par mesazhi të japun atyre. Harramu qoftë, ismeti këtyre dytuarve që i bën shumë. Dhe më na fliqën figurën e babit tim që kemi qenë njerëzit më të nderuar të ati golemi dhe pikërisht tonë që kam punuar dhe i moshën 27 vjeç aty, 13 vjeç në fermë duke i rritur ata. Plus ujë, bukë, gatim, çdo gjë, to dituar i kanë bërë, që përfunduam shumë. Edhe për atë golemin ato qendrës e kam punuar vetëm deri në 1988 kam punuar vetë 13 vjet. Tona ime që ka marrë emrin tim, ku ka kaluar? Kush e ka marrë? Jo të babës, po time. Kush e mori? Aty më çepet një diçka e madhe. Prandaj sulmohem vetëm unë. Po vjen unë shkova nga Buçi, në golem punosha deri sa kam rritur 2 fëmijë, i kam rritur atje. Dhe sinqerisht më vjen shumë keq për ju. Mesazhi që do përcjelli për shteti të bëj drejtësi, jo të merret me
gjitha ato llafe për mua në pleqëri. 70 vjeçun të them gjitha ato llafe nga Pëlloni vetëm. nuk u vjen çik këtu, një çik zonë, qa flasin. Si mund 70 vjeç të vras 10 policë për sipër, e shtrirë për tokë. Zoti nuk kam lënë. Unë uroj dhe shpresoj që nëpërmjet këtij live-i zëri juaj të dëgjohet, padyshim jam në mbështetjen tënde dashur Sheko, po ta them edhe një herë më zhdhimsur kur pash ato duart e tua të përgjakura. Uroj dhe shpresoj që drejtësia të shkojë deri në fund me familjen tuaj, ju përshëndes dhe mos u dorëzoni. Përshëndes nga Tirana. Nuk do të dorëzohemi gjithësikon. E vdekur kam thënë atje dhe vdekur në shpinë time gjakun e babës tim se kam amanet nga baba. Më mohon mua si baba. Ma ka dhënë uratë një muaj para se të vdiste. Unë jam. Të besoj. Edhe që jam gjallë, është shpirti ati që më ka mbajtur gjallë, sa shumë bëri policia. Zoti dhe shpirti ati më ka lënë gjallë. Faleminderit për gjithçka. Ju përshëndes, ne mbetemi në kontakt. Mirupafshim. Mirupafshim. Mirë të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë live. Unë ju falenderoj që durat me mua deri në fund të kësaj video. Nëse dhe ju keni një histori për të denoncuar dhe kërkoni që të jeni pjesë këtu në live me Odetën, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Por ju mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dumemandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim ku çdo paradite jam live me këto histori të vërteta, histori reale njerëzore. Faleminderit që më ndoqët, deri takohemi nesër me historinë e radhës. Mirupafshim.